nuk vëm target, se shi që në ndodhi vjetë. Vëm target, stafi e kapi targetin, edhe që në ndodhi, vjen pronari, i lumë të rikëzuar që kapëm targetin, i shpërndau bonus stafit, pa pik logike vetëm nga entuziasmi dhe vetëm nga gëzimi, edhe që ndodhi, ndodhi që fitimi në fund, ishte më pak se sa mos ta kishin kap targetin. Pra neve kapëm targetin dhe fituam më pak. Po mos ta kishim kap targetin, po të kishim shit më pak, do fitoni më shumë. Sepse dole më humbje vetëm si pasojë e bonuseve të më shumë që i dha pronari. Pra ndaj ne nuk vim target, sepse në që se ne vim target, pronari nga entuziasmi, del nga regullat e financës ose nga bonusi që to duhet marrin, edhe jep më shumë edhe nga prish punëve. Nëse e ke dhe ti këtë problem, atëherë kliko më poshtë dhe lër një takim me mua dhe neve do ta diskutojmë bashkë këtë problem. Ka shumë mundësi që kjo të jetë diçka e cila mund të zgjidhet shumë thjesht, por e rëndësishme është fokusi. Në qoftë se ti je i fokusuar për ta zgjidhur këtë problem dhe ky problem është prioriteti yt për momentin, atëherë më telefono, lër një takim me mua dhe bashkë mund të diskutojmë se si mundet që ky problem të zgjidhet. Të presë.